Pra, çfarë ka bërë ky grup sorosianësh, që ka pushtuar shtetin shqiptar, edhe ajo që erdhi, e rritur, e mëkëmbur dhe e pasuruar familjarisht me fondet e monstrës së njerëzimit, George Soros? Dhe tani këtë ligj kërkojnë ta votojnë në orën 2 të natës. E kanë vendosur në pikën në rendin e ditës, në pikën 17. Këtë ligj, i cili de facto përmbys Kodin e Familjes së Republikës së Shqipërisë, kod që sanksionon se familja bazohet në gruan dhe burrin, në nënën dhe babanë, por tani duhet të shkruhet në përkatësitë e shumëfishta gjinore, në gjinitë me diversitet të gjerë. Ky ligj i hap rrugën krijimit të fermave të grave, të cilat do të lindin fëmijët e askujt. Është vazhdimi i ligjit që refuzuam këtu në parlamentin tjetër. S'ka ndodhur ndonjëherë që komunitetet fetare të vijnë të protestojnë me aq zemërim para Parlamentit si sot. Por i ktheni kushtetutën ateiste të Enver Hoxhës dhe po i jepni ngjyra europiane. S'ka asnjë lidhje me direktivën europiane. Asnjë lidhje. Dhe ata që e paraqesin, u kërkoj njerëzisht të na thonë cila është direktiva, ku shkruhet në dokumentet e Bashkimit Europian përkatësi e shumëfishtë gjinore apo gjini me diversitet të shumtë, të gjerë. Në cilin dokument është e shkruar kjo? Në asnjë. Duan të marrin rastin e veçantë, t'ia imponojnë shoqërisë. Edhe ai që ka mbrojtur ligjin, edhe ai ka patur historinë e tij familjare, ka bërë ndryshimin. Ne respektojmë orientimin seksual të gjithsecilit, por ne nuk e përmbysim shoqërinë kurrë për këtë. Kjo që bëni ju, a e di pse i bëni këto, zotëri? I bëni për të shpëtuar, se jeni mafia më e rrezikshme në Europë dhe ata të cilët duhet t'ju denoncojnë ju, për shkak të këtij ligji, ju mbrojnë ju. A e di pse e bëni këtë ju? Se jeni hajdutët më të mëdhenj në Europë dhe ata që duhet t'ju denoncojnë ju, për shkak të këtij ligji, ju mbrojnë ju. Dhe... Faleminderit, zoti Berisha, koha mbaroi. Fjala 10 minuta pro dhe 10 minuta kundër kalendarit është për kalendarin. Ju bëtë një diskutim për një pikë të rendit të ditës, por, gjithsesi, ta keni parasysh për herë tjetër që është thyerje e Rregullores. Zoti Balla ka fjalën për mendimin pro. Zoti Kryetar i Kuvendit, e dënoj ashpër sulmin që sapo ndodhi në këtë foltore kundrejt ambasadorit të Bashkimit Europian në Shqipëri. Ky sulm i përsëritur nga i njëjti individ prej 35 vitesh kundër ambasadorëve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kundër ambasadorëve të tjerë të vendeve mike, kundër ambasadorit të Bashkimit Europian këtu, bie ndesh me parimet e Konventës së Vjenës dhe bie ndesh me interesin kombëtar të Shqipërisë sonë, se Bashkimi Europian mbetet partneri ynë më i rëndësishëm. Dhe se Shqipëria brenda vitit 2030 do të jetë anëtare e Bashkimit Europian. Pavarësisht orientimit tuaj aspak në favor të kësaj aspirate historike për ta parë Shqipërinë anëtare të Bashkimit Europian, e duam Shqipërinë si gjithë Europa. Sa i përket sa i përket këtij sulmi sot, zoti Kryetar i Kuvendit, ne do të depozitojmë kërkesë pranë Komisionit të Etikës së Kuvendit të Shqipërisë, që deputeti në fjalë të japë shpjegime, por dhe Kuvendi të ndalë një herë e përgjithmonë sulmet. Në fakt, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë bërë vendimin e tyre, se një prej arsyeve të shpalljes non grata të zotërisë janë sulmet e përsëritura kundër ambasadorëve. Sa sa i përket çështjeve që u thanë. Sa i përket çështjeve që u thanë. Zotëria sapo gënjeu publikisht. Të gjitha, zoti kryetar, kam një zotëri këtu, o del ky o del përjashta ose unë s'kam mundësi të flas. Domethënë, ky zhurma këtu. Jo, ne s'folëm asnjë kur foli ai. Tani s'fol. Mos pengoni folësin, ju lutem. Zoti Balliu. Të gjithçka që dëgjuat nuk i referohet ligjit për të cilin votohet sot. I referohet ligjit për antidiskriminimin i votuar në vitin 2010 dhe që mban firmën e zotit Sali Berisha. Ja ku e kam ligjin këtu dhe hajde lexoje. Ju ftoj dhe ju sfidoj publikisht ta lexojmë ligjin këtu. Dhe ere, merre lexoje ligjin. Dhe e keni votuar në 2010 me firmën e Sali Berishës. Sa i përket ligjit për të cilin flasim. Zonja dhe zotërinj qytetarë shqiptarë, motra dhe vëllezër, burra dhe gra të këtij vendit. Në ligj sanksionohet qartë si gjini në Republikën e Shqipërisë ka vetëm burra dhe ka vetëm gra. Dhe kjo është rregulluar Kjo është rregulluar edhe me amendamentin e propozuar prej meje dhe dy kolegëve të tjerë. Edhe për këtë amendament që gjoja u kundërshtoka, informoj publikun shqiptar dhe të gjithë ata që na ndjekin, që do ta nxjerrë lakuriq atë që gënjen sot, është Konventa e Stambollit, e ratifikuar nga Shqipëria, në vi, e firmosur nga Sali Berisha në vitin 2011 dhe e ratifikuar nga ky kuvend në vitin 2012. Ratifikimi i ndodhur këtu në parlament, një sekond, e kam votuar edhe unë, se nuk jam unë burracak, por jam ai që ka mbajtur të njëjtin qëndrim mbaj sot. Politizimi i kësaj çështje nuk ka aspak të bëjë me këtë ligj. Në këtë ligj, zonja e zotërinj, motra dhe vëllezër, burra dhe gra të këtij vendi, thuhet qartë që në Republikën e Shqipërisë nuk do të ketë më gra që të paguhen më pak se burrat për shkak se janë gra. Por gratë dhe burrat e këtij vendi do paguhen gjithë njëlloj. Dhe është qëndrimi i kësaj shumice parlamentare, është qëndrimi i kësaj shumice parlamentare që sot kemi sot kemi shumë më shumë gra në këtë parlament se sa kishim në 2005-ën. Është qëndrimi i kësaj shumice që sot kemi numrin më të madh të vajzave dhe grave të nderuara në këtë sallë që nga viti 1920 dhe që synimi jonë është të shkojmë një ditë që në këtë sallë të kemi 70 burra dhe 70 gra. Ky është angazhimi ynë dhe ne do ta arrijmë këtë sepse e kemi arritur në këshillat bashkiak dhe do ta arrijmë edhe në parlament. Ky që del sot kundër këtu është kundër barazisë gjinore në Republikën e Shqipërisë. Ky është kundër grave në parlament, ky është kundër grave në këshilla bashkiak. Sa i përket sa i përket namuzit. Zoti Balliu mos flisni nga vendi. O namuzqar, ngre kokën sa mos e di. Pushoti. E kam me atë. Zoti Balliu mos pengoni. Ngre kokën namuzqar. Ngre kokën o Sali, ngre kokën. Ju tërheq vëmendje sipas rregullores nenit 64, zoti Balliu. Sa i përket përkatësisë së shumëfishtë. Gënjeve, se nuk ka të bëjë fare dhe ne e kemi rregulluar bazuar në parimet e ligjit të antidiskriminimit. Po ti je një gënjeshtar, sepse ti nuk e di fare dhe nuk ka përkatësi të shumëfishtë gjinore. Por motra dhe vëllezër, motra dhe vëllezër, burra dhe gra të këtij vendi. Përkatësia e shumëfishtë është është kur kur unë jam unë jam një vajzë e dhunuar. Jam një vajzë e abuzuar seksualisht, jam një vajzë rome, jam një vajzë që jetoj në një lagje periferike dhe përkatësia e shumëfishtë imja është që më kanë rënë mbi supet e familjes sime të gjitha këto halle. Dhe kjo është përkatësia e shumëfishtë. Por namusqarë, burracakë, të cilët kështu është e shkruar, sepse është e referuar sipas ligjit që ke votuar, zotrote. Lexoje, lexoje. E themi shumë qartë, përkatësi e shumëfishtë sipas përcaktimeve në ligjin për antidiskriminimin. Prandaj, zoti Kryetar i Kuvendit, unë ju mirëkuptoj që ju nuk e përballoni dot, po unë t'ju them të drejtën, këtë gjë që këtu ndodh unë nuk e pranoj dot. Kur flet dikush nga këta, asnjëri prej nesh nuk flet. Kurse është njëri, janë dy këtu që lehin, të unë të cilët nuk e pranoj dot. Nuk e jo, po patjetër, patjetër, sepse këtu o vihet një rregull, dhe ua kam thënë 100 herë, këtu o vihet një rregull, kur flasim ne, flasim ne, dhe kur flisni ju, flisni ju. Tani, sa i përket kalendarit, sepse kalendari për ne është më i rëndësishëm. Kalendari është më i rëndësishmi. Ti ta tregoj unë, sepse por mos bëj atë zhurmën që bën nëpër studio. Tani, sa i përket buxhetit. Zonja zotërinj, jua thamë, ky është buxheti më i madh në historinë e vendit. Sa për ta krahasuar, se ju matematikën e keni nga ish kryetari, jo nga ky, po dhe ky 3 herë më i madh, zotrote, ky buxheti se buxheti që le ti kur ike. 8.9 miliard euro që ti nuk e imagjinoje dot. Tani, për çfarë do votoni kundër ju, se dëgjova njërën, për çfarë do votoni kundër? Do votoni kundër 130 milion euro për rimbursimin e medikamenteve. Pra ato do votoni kundër. Do votoni kundër 100 milion euro të tjera shtesë te buxheti i pensioneve. Pra ato do votoni kundër. Shko thuaja gjyshes tënde. Thuaj, gjyshe, jam kundër rritjes pensionit tënd. Guxo dhe thuaja gjyshes. Për çfarë do votosh ti kundër? Për çfarë? 820 milion euro buxheti i Ministrisë së Shëndetësisë si asnjëherë tjetër në historinë e këtij vendi. Pra atë do votoni kundër. Dilni dhe bërtisni për ditë. Duam ilaçet e onkologjikut. Votojeni pra buxhetin, sepse e kemi dyfishuar. Për çfarë do votoni ju kundër? Ju që asnjëherë në historinë e këtij vendi nuk e keni dashur atdheun tuaj dhe jo e kam për atë. Sepse e keni tradhtuar, e keni tradhtuar sa herë ju është dhënë. O, pranaj të paguan ty për duartrokitje se vetë e di ai. Se unë flas për atë, ti e kupton kur del nga salla. 580 milion euro buxheti i mbrojtjes. 580 milion euro ose 10 herë më i madh se sa buxheti i mbrojtjes kur ikët ju nga ky vend, nga qeverisja e vendit. Prandaj ftesa jonë është që të votoni buxhetin, pavarësisht se ka një rregull të pashkruar në politikë, që nëse ka dy gjëra për të cilat ndahet mazhoranca me qeverinë, është që opozita voton kundër buxhetit dhe opozita voton kundër përbërjes së qeverisë.